Ish po më mëngjes për Juve. Është drek atje, koha duket shumë e mirë. Na thuaj pak pse në Butan. Butan me thënë drejtën tash unë me modestisht e maj veten për qef li udhëtimi edhe profesionisti udhëtimit edhe me thënë drejtën në këtë botën e sotme, qofse ti je interesuar për udhëtimin, Butani është mbase Meka e udhëtarve. E them jo e turistave. Po. Më thënë, po, të temi një shkallë më sipër. Një shkallë më sipër. Po, Butani është një rast i rrallë që nga mënyra se si ka konservu traditën, si ka konservu natyrën, si është qasur zhvillimit të turizmit, të më thënë është një rast unik. Është edhe i qikë prohibitiv Butani se ka këtë monarkun, këtë mbretin, cilin e duan dhe i do, kombin vetë, të më thënë edhe që ja të gjojnë fjallën. Është një vënd që ka shumë të fort të trashikimin budiste, spiritualitetin. Elton, a do nga bësh një panoram, interesante që farë kërë e rrotull, se duke si kur jenë një zonë të vjetër? Apo ashtu është gjithë Butani? Nga dritaret, pas, po. Jemi në një fshat, jo pa tjetër, jo, Butani, do më thënë, e ka përqafu modernitetin, me gjithë se është hapur kohët e fundit, nga moderniteti, e temi, po e ka përqafuar, vetëm që ka bërë një pakt, mbreti dhe shtetasit e ti, kanë bërë një pakt që dëgjo, do ruajmë, në çdo ndërtim të ri që do bëjmë, do ruajmë traditën. Butanezët ja shikoje, po kalonë një shpisë këtu tani. Një draguat e muaj, nëse mundesh, afrohesh do të që ta shohim, se që ka dhe një, është i lloj vizatimi, nëse nuk e bohem, apo është i vendur në muaj? Normal, jo është i vizatuar në mur, është dekori normal i çdo spije dhe i çdo ndërtese, të tjetër dhe të re. Okay. Në Butan çdo ndërtese, edhe 2024 është e me detyrim ligjor, duhet të ketë këto karakteristika. Çfarë simbolizon dragoi për ta, jam kurioze? Ka ndonjë lloj shenje që është për prosperitet, mbarësi, fertilitet, duke di për çfarë e kanë dragoin? Dragoi kudo gjendur të kjo kultura e trashëgimia budiste e Butanit. Këtu jemi në kufi, dhe me thënë, këtë vëndet që janë rrëth e qarkë, dhe me thënë, kanë shumë të fort të pjesë dhe është dragoj, është tigri, është që di se sa e sa simbolika, unë me thënë drejtën jam në ditën e tretë vizitës dhe akoma nuk jam plotësisht i familiarizuar me simbolikën, se është shumë e fort dhe shumë e pasur. Po, dhe me thënë, se di, se neve para lidheshim bashkë, unë ju thash se kush është, në këtë vëndin ku unë jam, ju thash se kush është simboli më i rëndësishëm. Cili është simboli më i rëndësishëm i asaj zonës? Si këtu jemi në një zonë orizi, do me thënë që kultivohet oriz, që ka është gjithandej rasti në Butan, edhe këtu është në çdo shpi, në çdo hyrje, në çdo dyqan, tu është falusi që është simboli i fertilitetit, i prosperitetit, që mbajnë largë syrin e kejnë, që tjere, po, kërkoj falje, në qovë se dikush më ofendohet, po këtu është absolutisht, edhe kjo nuk është një vënd, kjo është një vënd konservator, i cili nuk lejon shumë nga këto elementet e rrezikshëm të botës moderne, ja që paradoksalisht fallusin e ka, do me thënë, në bazë, në rrënjën e kulturës lokale, edhe e adhuron do me thëmë dhe e përdor si këj që nga selfie për të